Jemi rrugës për Lipjan. Pozicion. Me shumë kujdes. Shumë kujdes, me shumë lutem. kujdes. Në përcjellje, po me shumë, shumë kujdes. Lipjan jemi të shku për Hajde Folim, është platforma jonë e re, nëpërmjet cilës jemi të diskutu me qytetarët tanë për tema të ndryshme. Ka njerë po ka pyetje të vështira, po kërkojnë përgjegjësi me të drejtë. Cila ka qenë pyetja më e vështirë që ke pasur deri tash? Ma e vështira, do shta ka qenë ajo pyetja që na u bë të dyve në istok prej një djali të ri, i cili tha qa është një e vërtet e hidhur që nuk doni me na thonë. Ka qenë pyetja e thellë. Pyetja e thellë. Mirë je përgjigj. Mirë u përgjigj apo ke e dhimbshme mi tregu një të riu që punë i kemi keq, duhet me punu fort, gjatë për shumë dekada për me kthy Kosovën vend parë. Ma e këndshmja ka qenë ajo vajza e vogël në Viti që tha Oh, e këndshme ka qenë. çka mundemi ne si fëmijë të vegjël me bo për Kosovën, që tregon një ndjenjë të thellë të përgjegjësisë. Ka dale. Një ndjenjë të thellë të përgjegjësisë edhe prej një gjenerate të re, cilë dojnë me ndihmu vendin e vet. Po ne jemi tu kalu jashtëzakonisht mirë. Shumë mirë. A kish Fushatën marrë Hajde malli Folim. për fushat Vjos? Jo, unë s'kam qenë fushat një 5 vjet, ju 5 herë brenda një viti. 7 me balotazh. Me qenë se na qu në zgjedhje pa nevojë, atëherë s'kemi me lon guri pa lëviz, derë pa trokit, qytetar pa taku. E jani në debatet tona, hajde folim, flasim ka të del shpirti, me zemër të hapur, ball hapur, Pa protokoll. pa protokoll, çka të doni pyetni, jo gjithmonë i kemi përgjigjet, po gjithmonë kemi me qenë sinqert me ju. Jemi të hapur për vërejtje, për kritika, për lavdata nëse keni ndonjë dhe për ide të reja. Absolutisht. Shihemi pas pak në Lipjan. Shihemi Lipjan.